Lexojmë me hirin e Zotit tek letra e parë e Samuelit, kapitulli 7, dhe lexojmë nga paragrafi 4 e poshtë i kapitullit të 7. Letra e parë e Samuelit, kapitulli 7, nga paragrafi 4 e poshtë. Kështu bitë e Izraelit hoqën në njan Balet dhe Ashtarothet dhe i shërbyen vetëm Zotit. Pastaj Samueli tha, mblidhni tërë Izraelin në Micpa dhe unë do t'i lutem Zotit për ju. Kështu ata i mblodhen në Micpa, morën ujë dhe e derdhën përpara Zotit, pastaj po atë ditë agjeruan dhe atje thanë, kemi mëkatuar kundër Zotit. Samueli i gjykoi bitë e Izraelit në Micpa. Kur filistejt mësuan që bitë e Izraelit ishin mbledhur në Micpa, princat e filistejve u nisën kundër Izraelit. Kur bitë e Izraelit dëgjuan këtë, patën frikë nga filistejt. Atëherë bitë e Izraelit i thanë Samuelit, mos e ndërprek lidhmën tënde për neve tek Zoti, që ai të na shpëtoi nga duart e filistejve. Kështu Samueli mori një qengj pirës dhe e ofroi tërësisht si holokaust Zotit. Samueli i thirri Zotit për Izraelin dhe Zoti i ia plotsoi kërkesën. Ndërsa Samueli ofronte holokaustin, filistejt u afruan për të sulmuar Izraelin, por Zoti bubulloi me buqim të madhe kundër filistejve dhe i ngatërroi deri në atë pikë sa u mundën para Izraelit. Njerëzit e Izraelit dolën nga Micpahu, i ndoqën filistejt dhe i mundën deri poshtë Beth Korit. Atëherë Samueli mori një gur e ngriti midis Micpahut dhe Shenit dhe e quajti Eben Ezer, duke thënë, deri këtu Zoti na ka ndihmuar. Kështu filistejt u pështëruan dhe nuk u kthyen me të shkelin territorin e Izraelit. Dhe dora Zotit u ngrit kundër filistejve gjatë gjithë kohës së Samuelit. Edhe qytetet që filistejt i kishin marrë Izraelit, ju kthyen Izraelit nga Ekroni deri në Gath. Izraeli çliroi territorin e tij nga duart e filistejvet dhe u vendos paqja midis Izraelit dhe Amorejvet. Samueli që gjykatës i Izraelit gjatë gjithë jetës së tij. Çdo vit ai i binte për qark Bethelit, Gilgalit dhe Micpahut dhe ushtronte funksionin e gjyqtarit të Izraelit mbi tërë këto vende. Pastaj kthehej në Ramah, sepse aty ishte shtëpia e tij. Aty e gjykonte Izraelin dhe po aty ngriti një altar për Zotin. Kur Samueli u plak, emroi bitë e tij si gjyqtar të Izraelit. I parlindur i tij quhej Joel dhe i dyti Abia. Ata ushtronin funksionin e gjyqtarit në Bersheba. Por bitë e tij nuk ndoqën shembullin e tij, u larguan nga rruga e drejtë duke siguruar fitime të palejueshme, pranuan dhurata dhe prishën drejtësinë. Amen, fjalës të Zotit. Ishte shkelje e madhe e tmerrshme e kryepriftit Eli, ashtu sikurse me të vërtet nuk u përul kur Perëndia me fjalë profetike e kontrolloi, nuk u përul. Dhe është shumë serioze që njeriu të mos përulet, sepse nëse nuk përulet, nuk gjen hir. Nuk gjen hir as përpara Perëndisë dhe as përpara njerëzve. Dhe jo vetëm kjo, por pavarësisht se e dinte se me fjalën profetike se ju drejtua se çfarë do të ndodhte, se do të vinte një gjë shumë e keqe, dhe dërgoi bitë e tij të luftojnë ndaj filistejve, ku e dinte se do të shkatërroheshin. Por më e keqja nga të gjitha është se dërgoi edhe arkën e beslidhjes atje në luftë, sepse do të guxoja të thoja se e morën, e sklavëruan filistejt. Por këtë shkak, këtë gabim të Elit,
Perëndia e rregullon e ndreq, sikur e tham në mësimin e kaluar, se ku shkonte arka e beslidhjes atje tek filistejt, kudo që shkonte në çdo qytet bën shkatërrim i madh. Akoma dhe në tempullin e Dagonit kur shkonte, binte Dagoni, ai idhull që kishin ato, dhe përpara tij dhe u coptuan duart dhe këmbët e tij dhe mbeti vetëm trungu. Dhe kështu princat e filistejve morën një vendim, ta vënë në një karrocë që vun dy lop që kishin viçat e vegjël, sepse viçat e vegjël nuk i lën kurrë nënat e tyre, i vun në zgjedh këtë dy lop dhe tërhoqën karrocën, më falni, vun hemoraidet dhe mint prej ari, dhe lan karrocën të lirë se ku do të shkonte. Dhe duke u habitur panë se këto lop që i jepnin gjinj viçave të vegjël që kishin, u drejtuan, pra i lan viçat e tyre, nuk u kthyen mbrapa, por ikën drejt vendit të Izraelit dhe u bë morën kështu izraelitët arkën e beslidhjes. Dhe në fund e dërguan në Kirjath Jearim, aty ku qëndroi për 20 vjet, dhe për 20 vjet gjyqtar do të thotë ndërmjetës, do më thënë bënte dhe zbulonte drejtsinë e Perëndisë në popullin e Izraelit. Qoftë dëgjonin izraelitët, qoftë e mohonin gjykimin që bënte. Por populli i Izraelit nuk u pendua dhe rezultati ishte shumë serioz. Psheretiu, ashtu sikur se kërkon të Zotin dhe nuk e gjente. E din çfarë do të thotë të kërkosh Zotin dhe të mos e gjesh? Përse? Sepse në popullin e Izraelit kishte mëkat dhe paudhësi. Dhe kur në jetën tonë ka shkelje, paudhësi, sado që të lutemi, e përsëris, sado që të lutemi, lutjet tona nuk dëgjohen. Dhe cilat janë shkeljet bazë? Është krenaria, doktrina e rem, jashtë fjalës të Perëndisë, dhe më e rëndësishme nga të gjitha, vëllezër dhe motra, dëshirat e mishit. Nuk ecin sipas frymës, por sipas mishit. Nuk kanë frymën e Krishtit, për këtë arsye Krishti në dhjatën e re nuk është me ta. Dhe kështu populli i Izraelit nuk kishte çfarë të bënte tjetër veç se të shkonte tek gjyqtari i tij. Çfarë të bëjmë? Nuk na përgjigjet Perëndia, nuk vepron Perëndia në lutjet që i drejtojmë. Psheretim, mundohemi me kot. Dhe patjetër Samueli ka përgjigjet e sakta, që është shumë e rëndësishme që t'i dim edhe ne ato përgjigjet të sakta, në mënyrë që të dëgjohen lutjet tona. Shumë serioze kjo. 4 gjëra bazë, ju tha Samueli, dhe jo vetëm kaq. E para, në qoftë se ju pendoheni dhe ktheheni me gjithë zemrën tuaj tek Zoti, e para kjo por pendesa juaj të mos jetë vetëm me fjalë, të jetë me vepër dhe me të vërtet, mos të thuash se pendohem dhe vazhdon të bësh të njëjtat që bëje. Por jo, pendohem dhe heq dorë nga të gjitha sa kam bërë. Atëherë do të dëgjohen lutjet tona. Dhe është shumë e rëndësishme që të dëgjohen fjalët e lutjet tona, sepse përndryshe do të mpakemi, do të humbim shpresën dhe pa asnjë rezultat. I pari hap që të dëgjohen lutjet tona është pendesa, kthimi tek Zoti, por me gjithë zemrën tonë. Çfarë do të thotë me gjithë zemrën tonë? Do të thotë me gjithë vullnetin tonë. Duam që të kthehemi tek Zoti. Duam të pendohemi. Kush rrëfen dhe heq dorë, ai do të mëshirohet. Nuk rrëfen mëkatin tënd tek Zoti, nuk mëshirohesh. Ma e din se sa lutje bëj, më kot i bën. Kot. As nuk ka për të të folur Perëndia, as ka për të përgjigjur Perëndia, as nuk do të veproj Perëndia dhe as nuk do ta shoh dorën
e Perëndis dhe krahun e tij të shtrirë. Pra, e para është pendesa dhe kthimi me gjithë zemrën tonë tek Zoti. E dyta, shëtërimi. Të hiqni nga mesi juaj përëndit e tjera dhe ashterothet. Pra, çfarë do lloj idhujtariet. Dhe në dhjetën e vjetër dhe tani akoma idhujtaria janë idhujt, figurat, bustet, përëndit e rreme, dhe në dhjetën e re, në shumë besime fetare ose në shumë fe, adhurimi i tyre është që adhurojnë figura dhe buste. Dhe idhujtaria ekziston edhe brenda në kish. Çfarë do të thotë kjo idhujtari në kish? Dua edhe të tjera përveç Krishtit. Pra, mund të dua në një shkallë me Krishtin dhe të tjera gjëra. Jo. Nëse do të kem të dua, për shembull, punën time, gjithë jeta ime, gjithë lufta ime, gjithë betejë ime është në punën time, se si të nxjerri më tepër para. Nëna të gjitha të këqijave është dëshira për të pasuruar. Një bazë tjetër e dhitarisë janë ndjenjat njerëzore, sikurse Eli me ndjenjë njerëzore nuk i pengoi bit e tij që edhe vidhnin ofertat që binin besimtarët, por edhe kur vëronin me gratë që shkonin në tempër për të adhuruar. Përse? Sepse donte më tepër në mënyrë që të mos donte vullnetin e Perëndisë që t'i hiqten nga detyra priftërore e tyre. Nuk adhuronin në tempull për në çadrën e beslidhjes, më falni. Pra, tema për ne sot është që të jemi në shejtërim, trup, shpirt dhe frym tani në dhjetën e re. Do me thënë dëshirat e mishit të bëj çfarë të dua. Jo. Por lutem të bëj atë që i pëlqen Zotit. Lakmia e syvet, bëj që të dua. Jo, por lutem që të bëj atë që don Perëndia. Dhe në fund të bëj atë që mendoj. Por shumë më tepër jo, sepse bëj atë që më urdhëron Zoti. Pra është shumë serioze të me flas Perëndia dhe të më tregoj se cila është ajo që i pëlqen, ç'është ajo që don dhe ç'është ajo që më urdhëron. E treta, shkojmë dhe gjithnjë dhe më në gjendje serioze. Përgatitni zemrat tuaja ndaj Zotit. Gati, thot Davidi në një psalm, është zemra ime. Çfarë do të thotë të përgatis zemrën time? Do më thënë e pastroj zemrën time që të takoj Zotin. Lum ato që kanë zemrën e pastër, sepse kanë për të parë fytyrën e Perëndisë dhe do ta shohin Perëndin në jetën e tyre. Zemër të pastër. Dhe si pastrohet zemra? Pastrohet me pendes, duke u kthyer, me shejtërim dhe duke kërkuar për ne të kërkojmë gjakun e Krishtit. Gjaku i Jezu Krishtit na pastron nga të gjitha mëkatet, nga të gjitha padrejtësitë, nga të gjitha shkeljet dhe paudhësitë. Pra përgatis zemrën time drejt Zotit. Shumë e rëndësishme, vëllezër dhe motra të dashur, që zemra jon të jetë e pastër, të mos ketë brenda zili, smir, grindje, por të jemi të butë dhe të përullur në zemrën tonë. Jo një zemër të fryrë, por të përullur dhe zemër butë. Dhe duhet të bëhemi të tillë. Nuk jemi. Tani gjithë secili din për veten e vet, edhe unë di për veten time. Gjithmonë lutem dhe them, Zot, më jep zemër të butë, të mos e gërsohem dhe të mos zemërohem. Shumë e rëndësishme kjo, vëllezër dhe motra. Të përgatisim zemrën tonë, zemër butë dhe të përullur në zemër. Dhe e katërta, këtu është ajo që don Perëndia nga ne ndaj tij, të adhuroni, të lavdëroni dhe të falenderoni vetëm Zotin. Dhe mundësisht njeriu i bekuar është ai që shpreson në Zotin dhe vetëm në Zotin. Dhe i ngjan pemës që e ka mbjellur Perëndia pranë brigjeve të ujit,
që dërgon rënjët tek uji dhe merr nga uji të gjitha të nevojshmet dhe rezultati është se gjethja e tij është e gjelbër, që do të thotë është i lumtur, i gëzuar, ka fryt të mirë, fryt të shumt, fryt personal, familjar, në kish, shumë e rëndësishme. Perëndia është me te. Por tani ekziston edhe diçka që do të japim shumë rëndësi dhe kujdes këtu në fjalën profetike të profetit Isaia që na zbulon duke na thënë: kërkoni Zotin ndërsa mund ta gjeni. Kërkoni Zotin tani që është koha e përshtatshme, tani që është dita e shpëtimit, sepse do të vinë një moment pas rrëmbimit të kishës ku edhe nëse kërkojmë, edhe në mënyrë të përkryer nëse kërkojmë, nuk do të mund ta gjejmë. Kërkoni Zotin tani që mund të gjendet. Kërkoni së pari Zotin tani që mund të gjendet, dhe vëllezër dhe motra, nuk është vetëm rrëmbimi i kishës, por është edhe jeta jonë personale. Kur zemra jonë është e butë, kur fryma jonë është e përulur, kur zemra jonë është e butë, kur dridhemi përpara fjalës të Perëndis, atëherë është koha e përshtatshme, atëherë është dita e shpëtimit. Por kur jam i egërsuar, i zemëruar, nuk është koha e përshtatshme për mua, nuk është dita e shpëtimit për mua, sepse duhet së pari të pendohesh, të kthehesh tek Zoti, dhe atëherë me të vërtet do të kërkosh Zotin dhe do të mundesh ta gjesh. Kërkoni Zotin aq sa mund të gjendet, tani që mund të gjendet, dhe kërkojeni derisa është pranë jush. Po çfarë thot fjala e Perëndis? Nënshtrohuni tek Zoti, kundërshtoni djallin dhe do të ikë. Atëherë do të mundeni që t'i afroheni Perëndis dhe atëherë Perëndia do të mund t'ju afrohet ju. Atëherë jeni pranë Perëndis dhe Perëndia është pranë jush. 3 kushte shumë serioze. Nënshtrohuni tek Perëndia, tek fjala e Perëndis. Kundërshtoni këshillat dhe metodat të shigjetave të djallit të zjarta, duke ngritur mburojen e besimit. Kundërshtoni djallin pra dhe do të ikë. Nëse nuk ikën, atëherë nuk mund t'i afrohesh Perëndis. Do me thënë, në qoftë se në mes njeriut dhe Perëndis ka një distancë të madhe që është mëkati jonë. Dhe mëkati jonë janë rezultati i mosbesimit tonë, sepse djalli, princi i kësaj botës, u avërboi mendjen që të mos mund të ndriçojë drita e ungjillit. Pra kundërshtojeni djallin që të ikë, shporu nga unë Satan, sepse vjen me këshilla, me mënyra të ndryshme. Ja, nëse ju kujtohet se si e deshi ta tundoi Zotin ton Jezu Krisht, kur ati e dërgoi dhe u pagzua i pa mëkati në pagzimin e pendesës nga gjën pagzori në Jordan. Pasi agjeroi 40 ditë dhe 40 nënt. Përse agjeroi? Që të marrë forcë. Dhe si mori forcë? Me përuljen, me luftë. Pra pas agjerimit të tij që s'hëngri dhe as nuk piu, atëherë erdhi djalli që ta vej të dyshoj atë që don të na vejnë në dyshim edhe ne, që thot fjala e Perëndis, kush e pranon Krishtin, atyre u jep Perëndia pushtetin që të jenë bijtë të Perëndis. Këtë don djalli ta bëj që të dyshoj. Nëse je bir i Perëndis, kështu i tha dhe Krishtit. Nëse je bir i Perëndis, tani që ke uri, ke 40 ditë dhe 40 net pa hëngër, thuaj o këtyre gurve të bëhen bukë që të hash dhe të ngopesh. Luft kjo, dhe Zoti i tha, është shkruajtur se njeriu nuk rron vetëm me bukë, por me çdo fjalë që del nga goja e Perëndis. Don të jetosh vetëm duke studiuar fjalën e Perëndis. Don të jetosh, të rrosh
vetëm të dëgjosh fjalën e Perëndisë që del nga goja e Perëndisë. O Zot na ndihmo. Por nuk ndalon këtu, por shkon tani edhe tek dëshira e zemrës, lakmia e syve, tek vullneti i njeriut. Atëherë mori djalli, thot, në qytetin e shenjtë dhe vuri mbi cep të tempullit dhe i thot, nëse je biri i Perëndis, hidhu poshtë sepse është e shkruar derisa thua për fjalën e Perëndisë, ka për t'i urdhëruar engjëjt e tij, do të mbajnë në dorën e tij që të mos prek këmba jote mbi gur. Dhe Zoti ju përgjigj përsëri nëpërmjet fjalës të Perëndisë, me një ndërgjegje të pastër dhe i tha, është e shkruar o djallë se nuk do ta tundosh Zotin Perëndin tënd. Nuk e provojmë Perëndin, vëllezër dhe motra, të shohim nëse është i vërtet fjala e tij apo jo, sepse fjala e tij është po dhe amen. Është e vërtet, ja të shoh, ta provoj? Jo. Është e vërtet dhe do ta shoh dhe jo ta provoj. Dhe prova e tretë është krenaria e jetës. Dhe i thot, tani të gjitha këto mbretërit mbi faqet dheut janë të dorëzuara në duart e mia. Nëse bie përmbys përpara meje të më adhurosh, unë do të t'i dhuroj. Dhe ka të drejtë, të vërtetën thot, se princi i kësaj bote dhe mbreti i kësaj bote është djalli dhe Satani. Ai është. E pabesueshme nuk është. Për këtë arsye, Perëndia i kësaj bote, pra djalli dhe Satani, e vërbon mendjen që të mos mund të ndriçojë drita e ungjillit mbi ta. Të gjitha do të t'i dhuroj, nëse më adhuron. Dhe duke përmbushur fitoren për të parën herë njeriu e fitoi e mposhti djallin pra njeriu Jezu Krisht, duke i thënë, shporru prej meje Satan, se është e shkruar se Zotin Perëndin tënd duhet të adhurosh dhe vetëm atij duhet t'i shërbesh. Atëherë pra kërkoni atë sa është afër dhe mund të gjendet, por që ta gjesh, duhet që i paudhi ta braktis pallësinë e tij dhe i padrejtësinë e tij. Dhe do ta mëshiroj Zoti atë, sepse ai fal gjithmonë dhe pa mas, nuk ka mas. Frymën e shenjtë Krishti e ka pa mas. Perëndia është dashuri dhe dashuria mbulon një numër të madh mëkatesh dhe fal pa mas. Ato që ne nuk mund t'i falim, është e sigurt se Perëndia mundet t'i fal. Edhe t'i fal edhe tek ne, edhe tek të tjerët më falni. Nuk është shumë serioze kjo, që Perëndia ta ketë falur atë që të është sjellur shumë keq ndaj teje dhe ti të mos mundesh ta falësh. Kujt do t'i dale keq? Do t'i dale keq ty që nuk fal. Ai që u suall keq, nëse pendohet do të shpëtojë. Nëse nuk pendohet, është tjetër çështje. Keq i bën vetes së tij. Perëndia të na ruaj. Kështu pra, përgatitni zemrat tuaja, atë do të adhuroni vetëm dhe është e sigurt që tani ai ka për t'ju çliruar nga duart e filistejvet. Do me thënë, kaq vite, 20 vjet që kërkonin Zotin nuk na çliroi. Përse? Sepse keq e kërkonit. Nuk e kërkonit sipas vullnetit të Perëndis. E dini se çfarë do të thotë vëlla i dashur të lutesh dhe të mos dëgjohen lutjet e tua. Unë mendoj se është gjëja më e keqe që mund të pësojë njeriu. Mpaket njeriu, pikëllohet. Çfarë tjetër të bëj? Dikur më kishte thënë një vëlla, të gjitha i bëj, edhe këtë e bëj, edhe këtë që thotë e bëj dhe nuk kam përgjigje nga Zoti. Dhe më kujtohet, kur e lexova këto 4 karakteristika bazë, do me thënë, të kthehesh së pari tek Zoti me pendes me gjithë zemrën tënde, të heqësh mëkatin nga mesi yt, pa udhësinë dhe shkeljet e jetës sate, të përgadisësh zemrën tënde që të mund t'i afrohesh Zotit, si duke ju nënshtruar Perëndis, duke kundërshtuar djallin dhe do të ikë, dhe atëherë vetëm mund t'i afrohesh Perëndis, kur të ikë djalli, dhe atëherë Perëndia do të t'afrohet ty.
Dhe atëherë do të keni një lidhje të ngushtë, dhe jo vetëm një lidhje të ngushtë, por edhe miq bëheni me Perëndin. Mik i Perëndis u quajt Abrahami, dhe nuk ju quaj më shok të mi, nuk ju quaj më shërbëtor të mi, por miq të mi, nëse bëni të gjitha sa unë ju them. Pra, me shumë kujdes duhet të shohim dhe të japim kujdes ligjit të përsosur të lirisë, që të mos jemi dëgjues dhe harraq, por bërës të fjales. Në mënyrë që çfarëdo që të kërkojmë dhe i kërkojmë në emër të Krishtit, Perëndia të na i dhurojë. Dhe kështu populli i Izraelit hoqi idhujt nga mesi i tyre, adhuruan vetëm Zotin dhe u mblodhen të gjithë në Micpa. Sepse aty ishte Samueli, gjyqtari, domethënë ndërmjetësi. Gjyqtari atëherë ishte ndërmjetësi mes Perëndisë dhe njeriu i cili gjykonte me çdo drejtësi të fjalës të Perëndisë. Dhe jo vetëm kjo, por derdhen edhe ujë përpara Zotit, pra bën një flijim kështu përpara Zotit, duke derdhur ujin, agjeruan që të marrin forcë atë ditë dhe rrëfyen mëkatet e tyre tek Zoti, duke thënë se mëkatuam përpara Zotit. Shumë serioze kjo. U përulen. Dhe e kam thënë shpesh herë, një herë kisha një problem me një vëlla dhe shkova tek Zoti dhe i thash: "O Zot, e di ti o Zot se un kam të drejtë. Të lutem, vepro, bëj diçka o Zot." Dhe më thot: "Nuk ke ti të drejtë." "Ma un kam të drejtë, ti e din o Zot." "Nuk ke." Dhe më bëri shumë përshtypje kjo. Dhe i them: "Përse o Zot nuk kam të drejtë?" Dhe nëse më kujtohet, më tha 12 shkaqe që i kisha të pa drejton, që nuk i kisha kuptuar. I kam të shkruar të mos të kërkoj të gjej tani. Perëndia të na ruaj, kur nuk kemi të drejtë. Ma kur nuk ke të drejtë. Drejtësia e njeriut është si një rrobë e një llosur. Mos thuaj kur se kam të drejtë. Jo, nuk ke. Kur nuk ke të drejtë. Drejtësia jote është si një rrobë e një llosur. Nuk është gjë e tmerrshme kjo. Por në qoftë se shkon me përullje dhe të thuash: "Zot, bëra gabim, nuk e kuptova, kam mëkate të fshehta brenda meje dhe si kam kuptuar. Të lutem më fal o Zot." Dua ta theksoj këtë gjë edhe një herë tjetër, sepse është shumë serioze. Nëse duam që Perëndia të na bekojë dhe të na shumëzojë, kur të mos i japim të drejtë vetes tonë. Drejta tek njeriu nuk është kur. Në shumë jemi fajtor të gjithë. Drejtësia jon është si një rrobë e një llosur. Dhe shumë herë themi: "Un kam të drejtë." Në zemrën tonë themi këtë, të gjithë ne, por në atë moment më mirë të themi: "Un kështu them, shporru nga unë, Satan, Zoti ka të drejtë." Dhe çlirohesh. Ma çlirohesh plotësisht. Shpresoj të kuptojmë se çfarë thot fjala e Perëndisë. Liri të plot, vetëm atë që ka çliruar Krishti. Dhe kur të çliron? Kur ti thuash se në shumë jam fajtor o Zot, ti ke të drejtë o Zot, unë jam i pa drejtë. Sepse drejtësia ime është një rrobë e një llosur. Për këtë arsye, kjo do të thotë përulësi me ndërgjegje të pastër. Përulini nën krahun e shtrirë të Perëndisë dhe në kohën e duhur do t'ju lartësoj Perëndia. Kur mos e shif veten tënde të shfaqsuar. E din se kush u shfaq tek Zoti i shfaqsuar, Jobi, e pat se çfarë vuajt Jobi. I përsosur ishte në të gjitha. Por kishte atë shfaqsimin brenda në veten e tij. Un jam i përsosur. Por kur erdhi në vete dhe tha: "Nuk do të flas më o Zot, i pa vlerë dhe xero jam." Atëherë Perëndia i tha se kam për të bekuar dhe kështu Perëndia e bekoi dyfish. Pasi e dorëzoi së pari tek djalli dhe e përuli deri për dhe.
Për këtë arsye, çfarë thot fjala e Perëndis? Të mendoni çdo gëzim kur të bini në të ndime të ndryshme, sepse kjo përben provën e besimit tuaj. Ku prova e besimit tuaj do të ketë durim, durimi do të ketë vepër të përsosur dhe atëherë do të jeni të përkryer, të plot dhe në të gjitha të patëmet. Përulje. Ju lutem shumë, vëllezër dhe motra, sikur të na lutej Perëndia të gjithëve të ne sonte. Të mos themi se kemi të drejtë kurr. Nuk ke të drejtë kurr. Përse? Sepse është e shkruar se mendimet e mia nuk janë sipas tuajve dhe udhët e mia nuk janë sipas tuajve. Aq sa është larg qielli prej tokës, kaq që janë mendimet e mia larg mendimeve tuaja dhe udhët e mia ndaj udhave tuaja. O Zot, ki mëshirë për ne. Për këtë arsye Perëndia është i mëshirshëm, i dhëmshur, falës, zemërbut ndaj nesh. Dhe kur dëgjuan filistejt se u mblodhen në Micpah të gjithë izraelitët, u egërsuan, u zemëruan, u mblodhen të gjithë për të paret e filistejvet dhe u mblodhen kundër Izraelit, dhe kur izraelitët e dëgjuan se u ngritën filistejt kundër tyre, u trembën dhe u tmerruan se përpara pak ditësh ose përpara pak kohet i kishin shkatërruar filistejt. Por përse? Kjo kishte ndodhur sepse ishin në mëkat, por tani janë në shejtërim. Por ja që frika ka frikë, është frikë, dhe frika sjell ferr, dhe Zoti thot mos ki frikë, vetëm beso. Kur shpresa jote është Krishti. Pra mos ki frikë. Shpreson në Krishtin, mos ki frikë. Kjo do të thot mos ki frikë. Jairo, kur i thanë se vdiq vajza jote, Zoti çfarë i tha? Mos ki frikë, Jairo, vetëm beso. Do më thënë, shpreson në mua. Kjo do të thot mos ki frikë. Dhe çfarë mundesh të bësh? Derisa vdiq, do ta ngjalli. Ç'është e pamundur për Perëndin. Dhe dua me shumë ton ta them, vëllezër dhe motra, çfarë do të qoftë problemi yt, s'ka gjë të pamundshme për Perëndin. Por të gjitha janë të mundshme për Perëndin dhe të gjitha të mundshme për atë që besojnë. Por ki kujdes, mos thuaj un kam të drejtë dhe tjetri nuk ka të drejtë. Un kam të drejtë dhe ajo është e pa drejtë. Jo, Zoti ka të drejtë. Un jam i pa drejtë. Të tjerët nuk e di. Ti e di në Zot për të tjerët. Unë di për veten time. Amen, vëllezër dhe motra. Dhe kur pan filistejt izraeletët u frikësuan dhe vrapuan tek Samueli dhe i thojnë lutu që të na mëshiroj Zoti. Përse? Sepse ishte gjyqtar, ishte ndërmjetës. Kurse ne tek kush vrapojmë? Tek Zoti, sepse i vetmi ndërmjetës mes njeriut dhe Perëndis është njeriu Jezu Krisht. Ma ka tjetër ndërmjetës për ne, shetja Mari të shenjtët të tjerë? Jo, patjetër, ato janë njerëz. Dhe është i vetmi ndërmjetës Jezu Krishti sepse është si Perëndi dhe si njeri. Dhe si Perëndi kap dorën e Perëndis dhe si njeri kap dorën e njeriut dhe i sjell dhe i bashkon njeriun mëkatar me Perëndin e shenjtë. Dhe Samueli bëri sipas fjalës të Perëndis, mori një qenç qumështi dhe e solli të gjithin si holokaust përpara Zotit. Dhe përse thot të gjithë? Sepse atëherë kur sillnin flijimet, hanin priftarinë nga flijimet që sillnin, por ai e ofroi holokaust të gjithë mishin, të gjithë qengjin. Dhe thot shumë bukur këtë tek Romakët, nëse e gjej, thot, ju lutem vëllezër, sipas dëmshurisë të Perëndis të paraqisni trupat tuaj, flijim të gjallë, gjithë trupin tuaj, flijim të gjallë, të shenjtë dhe të pëlqyeshëm për Perëndin, sepse ky është adhurimi juaj logjik. Dhe kini kujdes, mos u bashkoni me këtë botë, por shndërrohuni nëpërmjet ripërtëritjes të mendjes tuaj, pra vazhdoni të mendoni me tjetër mënyrë, dhe jo me mënyrën që mendoje deri tani. Pra, rikonstruksioni çfarë thot? Do më thënë, bëj shtëpinë time të re, heqi të gjitha të vjetrat dhe i fus të gjitha të reja. Ripërtërini pra mendjen tuaj në mënyrë që të
provoheni me këtë mënyrë, ndryshe nuk do të mundesh të njofësh se cili është vullneti i mirë dhe i pëlqyer i Perëndis, dhe ta bëni. Kur mund të njofësh, të zbulohet vullneti i Perëndis i mirë dhe i pëlqyer? Kur paraqet trupin tënd qenç qumshti, holokaust. Ky është adhurimi yt logjik. Dhe kështu i këllthiti Samueli Zotit, pra ndërmjetësi, gjyqtari, dhe kështu Zoti e dëgjoi zërin e tij. Sa bukur. Të therrasesh Zotit dhe të dëgjoj Zoti. Thirrni tek unë, thot Zoti, dhe unë kam për t'ju zbuluar gjërat e mrekullueshme dhe madhështi që ju nuk mund t'i kuptoni. Nuk mund t'i njihni ndryshe. Sa bukur që është kjo lutje. Me gjithë zemër. Dhe u bind, i dëgjoi Zoti këto, ndërsa ofronte Samueli holokaustin, filistejnët i sulmuan izraelitët që t'i shkatëronin, se ishte lehtë për ta sepse ishin më të shumtë në numër dhe të armatosur shumë. Tani çfarë do të bëhet? Perëndia. Kush thërret emrin e Zotit do të shpëtohet. Këtë të mos e harrojmë. Nuk ka mënyrë tjetër, vetëm Krishti është ndihmësi jon. Kush mund të të ndihmojë? Njeriu? Kujdes. Çfarë ndihme mund të ofroj? As veten e tij nuk mund të ndihmoj kush. Për këtë arsye mos i dëgjoni njerëzit. Vetëm fjalën e Perëndis, zërin e frymës të shenjtë dhe Zotin e plotfuqishëm. Dhe atëherë dëgjoni se çfarë bëri Perëndia. Bëri bubullima me zë të lartë atë ditë kundër filistejvet, Zoti pra, dhe i shkatërroi ata dhe i solli që të ngatërohen njeri me tjetrin. I ngatroi deri në atë pikë sa u munden para Izraelit. Ma si ishte kjo kështu? Dëgjoni se çfarë thotë. Zoti bubulloi me buqim të madhe kundër filistejvet. Dëgjoni se ç'thotë. Dhe i ngatroi deri në atë pikë sa u munden para Izraelit. Pra i solli në një ngatërim të plot. Nuk dinin se si të luftonin, çfarë të bënin, ma çfarë ishte, si u bë kjo kështu. Dhe atëherë njerëzit e Izraelit me ato pak mundësi që kishin dolen nga Micpahu dhe i ndoqen filistejt dhe i munden deri poshtë në Beth Korit. Atëherë Samueli mori një gur, sa bukur që është kjo, sa bukur që është kjo fjalë. Samueli qëndroi midis Micpahut dhe Shenit dhe vuri një holokaust dhe vuri një gur dhe e quajti Eben Ezer, duke thënë deri këtu Zoti na ndihmoi. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, vëllezër dhe motra. Nuk tha se na ndihmoi Zoti, por na tha deri tani na ndihmoi Zoti. Nesër të shohim. Dhe nga kush mvaret? Kjo mvaret nga ty dhe nga unë. Sot ishte ndihmëja jonë Zoti dhe na solli në kish. Nesër do të vim. Nesër do të jemi ashtu sikur jemi tani, si persona, si familje. E dini vëllezër dhe motra se sa sëmundje ekzistojnë sot rreth e qark nesh. Për njerëz të shëndetshëm flasim tani. Njerëz që nuk priten sëmundjen dhe të shofesh zemër, veshka, gjakun, të bien, të krombolohen, deri tani na ndihmoi Zoti, por nuk ndalojmë me këtu, me kaq. Zot, vazhdo të lutem të na ndihmosh. Dhe si do të vazhdoj? Nëse vazhdojmë edhe ne me këtë mënyrë që ta kërkojmë. Kërkoni Zotin derisa është pranë jush dhe thirrni atë tani që është koha e përshtatshme.
falenderojnë Perëndin për të gjitha. Dhe u përulen filistejt, përse? Të plotfuqishëm për sa i përket izraelitëve, të shumt në numër dhe të armatosur shumë, por Perëndia ishte me Samuelin. Kërkon të gjej Perëndia një njeri që të kërkoj Zotin dhe të nënshtrohet të vërtetës në mënyrë që të veprojë në mënyrë të mrekullueshme. 7 frymrat e Perëndisë sillen në të gjithë njerëzimin dhe kërkojnë të gjejnë një njeri që të ketë një zemër të përsosur, që të kërkojë Zotin dhe një shpirt gati që të shfaqet Perëndia në te dhe të veprojë me te. Sa bukur që është të kërkojmë të gjithë ne sot, o Zot, na dhuro zemër të përsosur dhe shpirt të gatshëm. Zemra e përsosur cila është? Ajo që shpreson në Zotin dhe vetëm në Zotin. Dhe shpirti i gatshëm është ai që don të ketë vullnetin e Perëndisë, të mirë dhe të pëlqyer në te. Te ky njeri do të shfaqet i fuqishëm Perëndia dhe te ky njeri Perëndia do të jetë i fuqishëm në te me çdo forcë të frymës të shenjtë. O Zot, na bëj të tillë. U përulen, pra u nënshtruan filistejt, dora e Zotit ishte gjitha ditët e Samuelit në mbrojtje të izraelitëve. U pështëruan filistejt, nuk u kthyen më të shkelin territorin e Izraelit dhe dora e Zotit u ngrit kundër filistejve gjatë gjithë kohës së Samuelit. Edhe qytetet që pra me të vërtet fitimtar populli i Izraelit. Jo por Samueli. Nëse don që të ketë fitore në shtëpinë tënde, jo të kërkosh të gjesh vajzën tënde majtas dhe djathas, apo djalin, apo nipin, apo mbesën tënde, gruan tënde apo burrin tënd motër, jo, kjo nuk është fitore. Kjo është shkatërrim. Por nëse don që të kesh fitore në jetën tënde, shpirt, zemër të përsosur dhe shpirt të gatshëm. Por pa Krishtin nuk mund të bëjmë asgjë. O Zot, të lutem, më dhuro, thot gjithë secili prej nesh, Zot, dhurom në familjen tonë, në kishën tonë, në të gjithë ne, një zemër të përsosur dhe shpirt të gatshëm. Dhe themi amen, amin o Zot. Dhe kështu Samueli, që gjykatës i Izraelit gjatë gjithë jetës të tij, çdo vit e gjykonte Izraelin, do me thënë, çfarë do të thotë, i zbulonte popullit të Izraelit vullnetin e Perëndisë, të mirë dhe të pëlqyer, që thot fjala e Perëndisë, ç'është e lidhur në qiell është e lidhur dhe në tokë. Më falni, sa të keni lidhur në tokë, janë të lidhur edhe në qiell. Dhe sa të keni zgjidhur në tokë, janë të zgjidhur edhe në qiell. Si bëhet kjo? Duke informuar. I tregon pra se cili është vullneti i mirë dhe i pëlqyer i Perëndisë dhe këtu e tutje e zgjidh nëse e bind ose e lidh nëse nuk të bindet. Por e njëjta gjë ekziston edhe për ne. Jam i zgjidhur sepse i nënshtrohem fjalës të Perëndisë. Jam i lidhur sepse nuk dua të bëj, jo nuk mundem sepse forcën ta jep Zoti, por nuk dua të bëj vullnetin e Perëndisë. Përse? Sepse zemra ime është e mbushur me ndjenjat njerëzore, me mbushur me zili, me smir, me grindje dhe s'dua të them më tepër. Por tani ekziston edhe një tjetër problem tek Samueli, që ekzistonte ky problem edhe tek Eli. Bitë e tij, 2 djem kishte edhe Samueli. Kishte Joelin dhe Abijan. Për ta thot fjala e Perëndisë se nuk ecën në udhët e atit të tij, të tyre. Ma si bëhet kjo gjë? Si bëhet kjo? Një njeri kaq i shenjtë i Perëndisë të mos ecin bitë e tij sikur duhet. Këtu duhet të jemi shumë të kujdesshëm. Por çfarë bënin? Ato shkonin pas fitimeve të paligjshme, pranuan dhurata dhe e prishin drejtësinë. Po për fjala e Perëndisë thot, beso ti në Zotin Jezu Krisht dhe do të shpëtohesh ti dhe familja jote. Tani këtu çfarë u bë?
E vërteta është, vëllezër dhe motra, dhe dua ta shohim pak, të shkojmë 4 faqe më mbrapa ku jemi, të lexojmë nga kapitulli 12 i Samuelit të parë, të shohim bijtë e Samuelit se si u kthyen tek Zoti. Kjo është shumë serioze. Beso ti dhe do të shpëtohesh ti dhe familja jote. Akoma fëmijët e mi nuk besojnë, do të besojnë. Mjafton që të jesh shembull i mirë për shejtërim dhe pastërti përpara fëmijëve të tu. Dhe thot fjala e Perëndis. I tha Samueli tërë Izraelit: Ja unë ju dëgjova për të gjitha ato që më thatë dhe vura një mbret mbi ju, sepse përpara i kishin kërkuar mbret pra. Tani jam mbreti që do të shkoj para jush. Dëgjoni se çfarë thot. Unë tashmë jam plak dhe i thinjur dhe bijtë e mi janë midis jush. Unë kam ecur para jush qysh nga rinia ime deri më sot. Pra fëmijët e tij, pavarësisht se në fillim ecën jo sipas vullnetit të Perëndis, u shmangen majtas dhe djathas, duke marrë dhurata të paligjshme dhe duke shtrembëruar drejtësinë dhe gjykimin që bënin, u kthyen, u penduan dhe qëndruan pranë dhe babait të tyre në fund të tij. Për këtë arsye, vëllezër dhe motra të dashur, kemi shpresë tek Zoti, shpresë të sigurt. Çfarë do të bëjë Zoti? Do të bëjë mrekullira. Si do të kthej fëmijët e tij të Samuelit, nuk e di, por do t'i kthej. Si do ta kthej burrin tënd, apo gruan tënde, apo fëmijët të tu, apo nipërit dhe mbesat e tu, nuk e di, por ti qëndro besnik dhe beso dhe Perëndia do të veprojë. Amen, aleluja, lavdi Zotit.